Në orën 10 të datës 11 nëntor 1918, armët në frontin perëndimor në heshtje pas më shumë se 4 vitesh luftë. Momenti kur armiqësit pushuan u bë botërisht i lidhur me përkujtimin e atyre që vdiqën në luftë. Dita përkujtimore 11 nëntori ose e diela më e afërt e kësaj date është zgjedhur nga vendet aleate si një ditë për të kujtuar sakrificën e atyre që kanë vdekur në të gjitha luftrat dhe konfliktet. Kjo ditë është përkujtuar nga ambasada britanike edhe në Tiranë në pranit të përfaqësuesve të trupit diplomatik, së vendës kurim ministrit Gens Polo, ministrit të mbrojtjes Gazmendo Keta dhe të ftuarve të tjerë. Është një ditë shumë e rëndësishme, pasi ne përkujtojmë të gjithë ata që dhanë jetën në shërbim të Britanisë së Madhe, për vendin e tyre në të gjitha luftrat duke nisur nga lufta e parë botërore. Pra ne përkujtojmë sot mbarimin e luftës së parë botërore, por edhe të gjithë ata që dhanë jetën edhe pas kësaj lufte. Mesazhi që unë dua të jap sot është të shikojmë në një të ardhme pa luftra. Dita e përkujtimit, dita e armpushimit apo dita e lulkuqeve, ka shumë emra për të përkufizuar ditën kur kombe si Britania e Madhe, vendet e Commonwealth-it apo vendet e tjera europiane përkujtojnë mira të rënët e luftës së parë botërore dhe luftrave të tjera. Lulkuqja është simboli i kësaj dite. Përdorimi i lulkuqeve në shenjë simbolike në ditën e përkujtimit rrjedh nga një poemë mjekut ushtarak kanadez John McCree në fushat e Flandrës. Simboli i lulkuqes është zgjedhur sepse këto lule lulzonin në disa prej fush betejave më të egra të Flandrës në Francë gjatë luftës së parë botërore. Ngjyra e tyre e kuqe simbolizon gjakderdhjen e të ashtu quajturën lufta e llogoreve.